Rishfaqja së mundjes së dermatozës nodulare ka ardhur si pasojë pamundësisë për të vaksinuar një pjesë të zonave fushore. Sipas krye veterinerit të qarkut Shkodër Selim Kraja, përhapja ka ndodhur në ferma të vogla ku gjethet akoma nuk ishin vaksinuar. Pjesë mundje e filluar në fund të qeshurit, fillim të korrikut, ka pas vazhdimzi, por ka pas edhe kurbën e zhvillimit, ka pas një agresivitet në fillim në zonat malore, e mandej ka arritura sepse kjo zonë u vaksinuan shumë shpejt. Edhe ra, pusha ishte e pa vaksinume, ose e vaksinume vetëm pjesërish në për fermat me krejrë, mi 7-8 krejrë e sipër, kurse fermat e vogla me krejrë pak në këtë numër nuk u vaksinun, ajo gjeti terren dhe filloj për hapjen në fush. Sot kena të prekun bashkinë e Bavdajsit. Aktualisht, Drejtoria e Bujqësisë ka nisur një fushat mjekimi për kafshët e prekura, ndërsa pritet edhe një kontingent vaksinash për të parandaluar për hapjen e mëtejshme. Sot për sot nuk jenë të umor me vaksinën, për arsye se e presim me orët nga ditën ditë, por jenë të umor me mjekimin. Për këtë janë organizu 4 grupe pune në 4 fshatat e prekun edhe bëjnë mjekim. Unë mendoj se gjithmonë nuk ka forcë mu për hap më tepër se sa ky turr që mori tash. Sëmundja e dermatozës nodulare u shfaq në qarkun e Shkodrës ditët e para të korrikut, ndërsa gjatë muajit tetor pati një neutralizim të saj. Aktualisht ka një rishfaqje tek 35 krerë bagti në zonën fushore të Vaudesit.